Jësë fillim ishë kemi thënë, është e vërtet që njëriu, nëse gëzohet, sepse lindi Muhammedi s.a.s. dhe Zotin e soli neve në këtë mirësi ka ishtë madhe, kjo është adhurim të gëzohesh për këte. Të falenderosh Zotin pse e soli, pra kjo është adhurim. Të studiosh jetën e ti është adhurim. Virtytet e ti të atërgosh njerëzve të tjerë, edhe kjo është adhurim. Atëre, çfarë ndodh? Thjesht çështja është të studiosh jetën e Muhammedit s.a.s. apo ta praktikosh. Nëse ti arrin ta praktikosh atë që studiove, ky është kulmi i dashurisë që ke ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përmendëm ajetin kuranor ku Allahu i madhërisëm na vuri kusht që nëse vërtet pretendoni se doni Zotin, atëherë ndiqeni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që ne vërtet të meritojmë kënaqësinë Allahut xhallahu xhelalu. Në këto momente, kur ummeti është i përçarë, kur ka dhe ignorancë në mesin e ummetit, nuk po gjehet një shkak, ose themi shkak, nuk po gjehet një mënyrë zgjidhje. Një zgjidhje që ne të afrohemi më shumë me njëri tjetrin, të qëndrojmë më pranë njëri tjetrit, të bashkohemi, vëllazërohemi më shumë, sikur u vëllazëruan sahabët, sahabët u bashkuan sepse ndoqën profetin. Edhe ne do të bashkohemi kur ndjekim profetin sallallahu alaihi wasallam. Andaj dhe profeti kur na lajmëroi në hadithin e Abu Davudit që ummeti i tij do të përçahet pas vdekjes së tij, pra duke ardhur në brezat e mëvonshëm do të përçahet më shumë e deri kështu do të vazhdojë domethënë. Atëre, i jep dhe zgjidhjen për këtë. Thot fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Atëre thot kapuni mas traditës time, kapuni mas sunetit tim dhe asaj traditë dhe asaj rruge që ndoqën khulafat e drejtë, që janë Abu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu. Që do thot kur ta kuptojmë diçka, ta kuptojmë se si e kuptuan sahabët, ta ndjekim Muhammedin s.a.s. si që ndoqën sahabët e ti. Kemi një thënie të Buhariut, ku thot efdalul muslimin, më i miri prej muslimanve, rajulun ahya sunnatan min sunani rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'dan qad umitat. Thot muslimani më i mirë, më i vlefshëm është ai musliman i cili e ringjall një traditë, e ringjall një sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pas ai sunet ka vdekur. Pas e i sunet, ka vdekur. Pas ta i vjen Ibn Abbasi, jo se vjen në kohë, se i ka qenë kohën e sahabëve, por si thënje, si argument, vjen Ibn Abbasi dhe thot, çdo vit që kalon të muslimanët, do të fshihet, do të zhduket një sunet dhe këtë vendin e këti sunetit do të zë një risi. Atëre, nëse të bëjmë një logaritë të thjesht, kemi 1430 sa, 38 vjet. 30, jo 38 vjet, nuk e themi dot me fjalë. 1438 vjet, sepse me fjalë mund ta lidhësh çështën me vdekjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra aty fillon risia, ishte vetë gjatë nuk lejonte. Pra më pak se 1400 mund ta quash 1428 vjet. 10 vjet që jetoi në Medinë. Pra mbas kësaj për shembull, çfarë ndodh 1420 e sa hadithe, sunnete të cilat nuk dihen tek njerëzit. Dhe po të shikosh me vëmendje, çfarë njihet sot tek njerëzit? Ka shkuar çështja deri aty sa disa prej fesë nuk dinë gjë tjetër vetëm se larjen e xhenazës, këndimin e Jasinit, faljen e xhenazës, përcjelljen e xhenazës, namazin e xhenazës, mevludin ose për vdekje ose kur vi hëna e mevludit, domethënë Rabiul Awal, për festim dhe krimtim për ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse është e mundësishme të këndohet me fjalë dhe në një hatme, edhe kaq ka ngelur për fesë. Ka raste kur njerëzit domethënë kur dëgjojnë Kur'anin, në kjo ndodh në shtetet arabe, kur dëgjojnë Kur'anin, me një herë shkon me një kush ka vdek. Më fal, Kur'ani, u knoka vetëm me fjalë. Ti e kupton se po knohet Kur'an? Ose ka vdekur dikushi, kur këndohet Kur'an, do të thot ka shku qështje Kur'an e diri aty sa nuk qika dhe më për të gjallët. Nuk jetohet me Kur'anin, nuk e lezon Kur'anin me fjell, nuk lezot ashtu si shduhet. Njërzit janë larguar nga jetë atyri islame, nga figura e Muhammedi s.a.s. nga tradita pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe për rjedhoj pasaj, jo më këtë, Bukhariu thot, muslimani më i mirë në këto kohë, është ai muslimani cili e ringjall një traditë. Çfarë si ringjallë tradita pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jo duke festuar, por duke studiuar. Gëzohu me jetën e tij, studioje jetën e tij, kumtoje të tjerëve jetën e tij.